Kënë se qatë jeme orë dhe mësme mujtë me kursu jasë një cent heqë. Heqë jasë një cent së në kursen. Të dojtë dë shqiptarë për fulli, të dojtë dë shqiptarë tjerë për shemën me shku, ma mirë shkën të një i huj, edhe i ki rogën tonë, edhe i ki kontributet e tua dhe të pagu në licenet. Po më të regon fillemesh se qësh ju lidhë i bashkëpunime ju me juve të dyve bashkë, Kosovë e Turqi? Kosovë e Turqi në Gjermani, allo. Në Gjermani du punu atje, bashkëpunujnë atje në zakonisht. Qka puna në Gjermani? Po si ke qiptor, bo shtela, allo. Bo shtela, ndërtim, me glas fazen atë punu ma shumë, qështash, qështë. E tash për krejt a shikus që nështë apër në shikojnë, a ja vlenë marë në Gjermani, po ka shumë kosovarë që pëdojnë me emigru atje, qka po thute? Një sen që ju kështë atonë ke qiptarëve, vish leta këqyrin dhe së di qef shkojnë. Leta këqyrin, mas pore atë di me punu në dishka, ko në jetë farën, një jetën e tina. Më të shkojnë të gjithë kushë, ju me shku mu ma të retu atje pa lidhje. Letë punojnë, që tu ma mire kanë rogën, se që atje me ordhë dhe mësme mujtë me kursu jasë një cent heqë. Heqë jasë një cent së në kursen. Të dojtë dë shqiptarë për fulli, të dojtë dë shqiptarë tjerë për shemën me shku, ma mirë shkën të një i huj, edhe i ki rogën tonë, edhe i ki kontributet e tua dhe të pagu në licenet. Si me shku të tullin farë shqiptari, që mas pore as kontributet e tua nuk t'i pagu në. Rogat e tua në minus me inë për shka, se si dhe Eleni familje këto, Eleni bob, një non, një vlo, një mëtër, se cilë për tëve. Du t'mi avdita dhe holët edhe këtëve këto, se dhe na këna shku anë, na këna pos, këna desh gjithë me arriti shka, e me shku na me met. Ma mbro pasë në Kosovë, si javlin në shkuesh. Lene këtë, ma mbro. Të jesi mërgjimtar, për çka po të mërë mali ma shumë sa doherë vjen Kosovë? Po, mali, familja. Familja, më të ka zhu drejt, vish për familje. Veni ka ndryshu, shumë është të vërtet, ka ndryshu shumë sene. Për të mirë a për të ketë, qësh për eshe ti? Për të mirë. Qka për shumë ka ndryshu? Po një supi rruga, një supi kontributi që janë të jadonë gjithë njëri këto që tashti, po shumë për të mirë ka ndryshu. Se më konë për shumë nuk vinë edhe të hujt. Vinë me neve, kanë qefë me orë me bërë përshemë, vishë videot e tëuna që i kanë po para do vjetë përshemë. U të rane ishim ishë me orë me bërë pushime këto. Po, a pse po thëmë? Kosovë asë nuk o deti asë kur gjonë, turizmi hecë, allo. Pse se se cili që shë ko qefë me orë me po një vend, së kur veni ju në përshemë, rininë që e ko veni ju. Kanë hecë senet, të hecë për para. Sa dhe që ndrëshë në Kosovë, cili është plani atë? Kosovë edhe një dhe deti në Knina. E tani me këshirë me shumë ka brek dhejeti se në avoni i kare kë. Ku po dëni me shku në brek dhejeti? Ku po me planifikane? Po vishtu hinë, i në Mergë gjenë. Vishtu jetë si në Albania gjenë, oda vishtu i Montenegro gjenë. So, ja, fër mi shesas eigentlich egal, met efekt, ich glaub, menschen sind gleich, alle sind gut gelaunt, alle sind... Egal, vë gjesu i në Balkan, hasu alles Albana kë. Për këtonë s'ko një dhe. Albania, it's nice. A morë të shikina plonë e të unë atë qëtashti, nesër mas nesër vishë nispi për Montenegro. Edhe tani më këthy ka Shqipnia nena, tani më këthy në për kofit Itali se me shu të përsh. Na merë dhe neve bashkë përshkojmë krejtë? Jo, pse jo, me ka mirë, gjështoj, vizitojnë a këtë venë, pse jo, me qefe bojnë.